Masakra elektorale e 25 prillit nuk do të njihet, rezultati I tjetërsimit të vullnetit të shqiptarëve nuk do të pranohet. Për këtë nuk ka pik diskutimi. Betejë do të vazhdoj. Çdo iluzion tjetër, se ne mund pranojmë si qeverit ligj me një regjim që ka shkelur çdo rregull, çdo ligj dhe kushtetutën e vendit, çdo iluzion I tillë është një ëndër rekord me cilin mbajnë veten me gajret. Shanset për të bashkëpunuar me hajdutin e shpresës shqiptarve, me njeriun, me regjimin, Ramadoshi, që ka ndaluar përkohësisht ndryshimin që e duan të gjithë, po e them të gjithë edhe socialistët, shanset, pra opsioni për të bashkëpunuar me këtë krim, që u krye faqe gjithë shqiptarve dhe botës, janë zero. Partia Demokratike ka lindur si një parti e lirisë, dhe kjo na ka mbajtur një parti të madhe edhe në kohët vështira, dhe kjo na ka zmadhuar edhe më shumë në betejën tonë për t'i kthyer shqiptarëve shpresën dhe për t'luftuar e punuar për ta. Ne jemi pra një shtëpi e madhe ku nuk ka njerëz të tepërt. Ju e dini, fare mirë, se pushteti për të zgjedhur ata që ju përfaqësojnë dhe ju drejtojnë, ka qenë dorën tuaj dhe së shpejti do të jetë prapë në dorën tuaj. Vendimi do të jetë juaj.